E për të stalve edhe ta dini se kja kam nuk e dal TikTok. Këtë të keni parasysh. Pa 12 vjetë kja kam që kënohet. Edhe herën e fundit e kam duk të në vos. Që ta dini edhe këte. Po ka gënë pare se me dal TikTok. Kjo është kam shumë e kjetër e jemja. Po më rrinë atë gjithë mund dalin vos. Jetë të prapashkoj. Dinner's done.